Prokuroria posaçme në kuadër të hetimeve të dosjes së nxehtë të privatizimit të ish kompleksit Partizani ka bërë lëvizjen e radhës. SPA ka kërkuar që ditën e mërkurë të marrë në pyetje Jamar Bërbaltezin, dhëndrin e ish-kryeministrit, ndërsa Sali Berishës, organi i posaçëm i hetimit, i ka kërkuar që të paraqitet për të dhënë shpjegime ditën e njëjtë. Për liderin e opozitës Berisha, kjo do të jetë hera parë që pritet të merret në pyetje në akuzën e korrupsionit. E njëjta gjë është dhe për dhëndrin e tij që akuzohet për të njëjtë vepër penale, përfshirë dhe pastrimin e parave. Por nga ana tjetër, avokatët e Berishës kanë bërë një kërkesë në SPA ku kanë kërkuar shtyrjen e datës për ta marrë në pyetje ish-kryeministrin. Sipas tyre, kjo kërkesë është për shkaqe objektive, pasi nuk mund të jenë prezente për shkak të obligimeve të tjera. Por kjo kërkesë tashmë është në duart e prokurorëve nëse ata do të pranojnë, duke caktuar një datë tjetër apo jo. Një ditë më parë, avokatët e Berishës janë drejtuar me një tjetër kërkesë prokurorëve të SPAK për ta lejuar liderin e opozitës të marrë pjesë në seancat plenare të kuvendit. Ata argumentojnë se kjo është një drejtë dhe detyrim kushtetues për të përmbushur detyrën si ligjvënës.